pritur për udhëtimin në Beograd. Këto janë pamjet live në këtë moment, po mbërin edhe Kryeministri Edi Rama në aeroport, pas ka një pritje të improvizuar, po themi, të disa shqiptarve, të cilët mundohet ta ngarkojnë me ritme sa më patriotike kreun e qeverisë gjatë vizitës. Ja pra shojmë, jemi drejt për drejt në aeroportin në ndërkombëtar Nënë Tereza në Rinas, dëgjohen në qartazi thirrjet patriotike të një grumbulli të vogël njerëzish. Edi Rama ka mbritur tashmë në... Edhe që kemë në Beograd.